Në vijim të turit elektorali, Kryeministri Shqipëris Edi Rama është ndalur sot në qytezën e Maliqit. Kreu i qeverisë kërkoi ndihmën e demokratëve dhe socialistëve shqiptar që me votën e tyre të flakin tepsinë e pushtetit në lumin e llumit të historisë, sepse kjo sipas tij është mënyra vetme si mund të bëhet shtet. Unë nuk ju them të marri Partia Socialiste më shumë vota që të marri gjithë tepsinë për vete. Unë ju them me vota atë shqiptarëve të majtë djathtë ta marim atë tepsi dhe ta flakim një herë mirë në lumin e lumit historisë. Kreu i qeverisë ndërkohë sot përmbylli fushatën në qarkun e Korçës, ku kërkoi t'i besojë qeverisja vendit, pasi sipas tij, Partia Socialiste është e vetmja forcë politike që mund ta bëjë vendin të ecë përpara. Ndërkohë në fund Rama mori pjesë në inaugurimin e teatrit të ri të Korçës.